Në qytetin e Ferizajt ka zbritur instalacioni for heroines për të solidarizuar me viktimat e dhunës seksuale të luftës së fundit në Kosovë. Ndër gratë e para që u bë pjesë e këtij aktiviteti ishte kryesuesja e kuvendit komunal në Ferizaj, Kristina Gashi Bytyçi. Ajo tha se ky aktivitet është shumë i qelluar dhe se është duke u realizuar edhe në qytete të tjera të Kosovës. Si që dini, kam filluar aktiviteti për sensibilizimin, fakt edhe për solidarizimin me mbi 20.000 viktimat e dhunës seksuale në gjatë luftës së fundit në Kosovë. Kështu që kjo aktivitet po zhvillohet në komunën e Ferizajt, neve që kemi shënu këtë aktivitet, mirë po pasi që është vënuar, pak shkronja e ne kemi vazhduar dhe tëtë me aktivitete dhe sot simbolikisht kemi vendosur edhe vaf në këtë shkronjë cila është sjell, e cila do të qëndroj 4 ditë dhe unë ju bëj thirrje që gratë të solidarizohen, të sjellin edhe ato vath që në shenjë të përkrojës atyre viktimave, të cilat në mënyrë të heshtur ndoshta po vazhdojnë luftën e cila ka qenë në fakt lufte pa përfunduar për to sepse ende kërkohet drejtësi. Besoj se është një aktivitet i qelluar në komunën e Ferizajt për herë të parë po shënohet një solidarizim me viktimat e dhunës gjatë luftës. Kështu që besoj që çdo qytetar i Republikës së Kosovës duhet të solidarizohet dhe të përkrojë këtë kategori e cila është mjaft e ndihshme për ne qytetarët sepse dihet se ne shqiptarët kemi thonë dhe vazhdojmë të thonë se familja është e shejtë. Ndërsa gratë ansambleiste të cilat ishin prezente në vendosjen e vathëve në shenjë përkraje të viktimave të luftës në Kosovë, thanë se ky sensibilizim i opinionit publik është bërë më i dukshëm në momentin kur Vazvije Krasniqi e ka bërë publike rastin e vet. Lufta fundit në Kosovë përpos viktimave të dhunës seksuale ka pas edhe viktima tjera, edhe këto viktima, ky sensibilizim i opinionit publik është bërë më i dukshëm. Momentin kur zonja Vazvije Krasniqi e ka bërë publike rastin e vet. Është mirë që ky aktivitet po zhvillohet jo vetëm në komunën e Ferizajt, por në të gjitha komunat tjera të Kosovës, për arsye se e sensibilizon, mendoj që e sensibilizon opinionin ndërkombëtar dhe ndoshta kryerësit e veprave, këtyre veprave nesër do të dënohen, ndërsa për institucionet e Kosovës mendoj që aty në ju mbeti si detyrë të bëjnë identifikimin e numrit të saktë të viktimave të dhunës seksuale. Sot në mënyrë simbolike bëm vendosjen e vathëve në mbështetjet e grave të viktimave të fundit të dhunës seksuale në Kosovë. Shpresojmë që në një të ardhme të afër do të ketë drejtësi për to dhe ato të gjejnë qetësinë shpirtërore të tyre, pasi që dihet që kjo është një situatë mjaft e keqe dhe ato gra kanë përjetuar traumë gjatë kësaj periudhe. Ky aktivitet besoj që është mjaft i qelluar edhe i kërkojmë grave dhe vajzave që në mënyrë simbolike ta përkrahin këtë aktivitet. Ky aktivitet do të thotë shumë për ato gra dhe shpresojmë që të kemi përkrahjen edhe të grave dhe vajzave ferizajase. Për më tepër me këtë motiv për të përkujtuar sakrificat dhe vuajtjet e heroinave, ditë më parë në Ferizaj pati një takim me gratë ansambleiste, aktiviste të shoqërisë civile, punonëse të administratës komunale dhe të tjera në krye të së cilës ishte kryesuesja e kuvendit të komunës Kristina Gashi Bytyçi, të cilat ishin mbledhur për të pritur mbërritjen në Ferizaj të njerëz nga shkronjat e skulpturës e emërtuar For Heroines, e cila do të shndrojë deri më datën 29 prill në sheshin Adem Jashari në Ferizaj, ku qytetarët mund të vendosin simbolikisht vathët si shenjë solidariteti me viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës së fundit në Kosovë. Pjesa kryesore e projektit është aktiviteti shpërndarjes së 7 karaktereve For Her në qytetet kryesore të Kosovës dhe në ato karaktere do të ngjiten vath në shenjë solidarizimi me viktimat e dhunës seksuale të luftës së fundit në Kosovë.